Dy gjarje të rënda me një viktim dhe një person të plagosur kanë ndodhur gjatë 24 orëve të fundit në qytetin e Kavajës. Policia e Durrësit njoftoi sot se një 60 vjeçare është mbytur në det mëngjesin e sotëm. Gjarja ka ndodhur në vendin e quajtur Shkembi i Kavajës. Shtetas Jan Galbasani është futur për t'ular në plazh. Sipas njoftimit zyrtar të policisë vendore të Durrësit, më datën 25/8/2020 rreth orës 09:45 në lagjen 13 të Shkembi i Kavajës, shtetas me inicialet KK, 60 vjeçe, ka humbur jetën. Grupi hetimor shkoi në vendngjarje dhe nisi hetimet për zbardhjen e saj. Ndërsa, po në Kavaj, mbrëmjen e djeshme një ngjarje e rënd i ka vënë në rrezik jetën një vajze të re. Një 20 vjeçare dyshohet se është vetë plagosur. Policia njofton se ngjarja ka ndodhur rreth orës 19:30 në fshatin Mengaj. Sipas burimeve zyrtare të policisë, shtetasja me inicialet PK, 20 vjeçe, në gjendje depresive dyshohet se është vetë plagosur me armë zjarri. Fajza është dërguar me njerë në spitalin e qytetit të Durrësit dhe ndodhet nën kujdesin e mjekve. Grupi hetimor dhe shërbimet e policisë që mbritën në vendin e ngjarjes vijuan nga puna për zbardhjen e plotë të rrethanave të saj.